Do të zhvendosemi në një bisedë drejt për së drejti nga Roma me kolegen Alba Kepi. Alba, të përshëndes. Faleminderit që je në këtë bisedë së bashku me mua për të folur pak sa i përket zhvillimeve politike që vijnë nga Italia pikërisht pas zgjedhjeve të mbajtura. Si duket situata post zgjedhjeve fillimisht, përvjuar më pas edhe në atë se çfarë diskutohet në politikë? Janë disë e fshme në fakt, se të gjithë presin se kush dhe të jetë kabineti i ri që Giorgia Meloni, pra kryeministja e ardhshme e Italisë, do të prezentojë përballë presidentit Sergio Mattarella. Por para këtij hapi, kemi një datë tjetër të rëndësishme, pasi floti një javë nga sot, më datë 13 tetor, do të nisë punimet legislatura e re. Pra do të hapen punimet dy dhomat e parlamentit, dhoma e deputetëve dhe dhoma e senatit, me një rrisi, me një numër të reduktuar deputetës dhe senatorë që dolën nga këto zgjedhje. Kemi 400 deputet dhe 200 senator dhe për herë të parë pas dy legislatura kemi rrisimin e qendrës së djathtë. Pra, kemi një shumicë të partive të djathta në këtë legislaturë të re. Pra, data 13 është mjaft e rëndësishme, pasi do bëhen të gjitha ato praktika të burokratike, administrative, të zgjedhjes së kryerëve të kryetarëve të grupeve, të zgjedhjes së kryetarit të dhomës së deputetëve, kryetarit të dhomës së senatit, pra të gjitha ato praktikat e domosdoshme që më pas do të rijapin rrugë udhëtit jeshile që për kryerëve të grupeve dhe për dy kryetarëve të sapo zgjedhur të parlamentit, Giorgia Meloni të ngjitet në presidencën pra presidentin e Republikës dhe të kërkojë pranimin e kandidaturave, emrave që ajo propozoi për të zgjedhur pra këtë qeveri të re. Ka situata në fakt është më së qetë, pasi të gjithë syt janë përqendruar nëse brenda qendrës së djathtë ka apo jo debate, kënaqësi pa kënaqësi. Po, a ka dakordësi ndoshta mes forcës së djathtë për të vijuar? Po. Në fakt është një nga pikat kryesore dhe më të debatuara dhe në media, pasi shumë herë kemi dimë se Matteo Salvini, lider i partisë Lidhja, pretendon të marrë postën e ministrit të brendshëm. Zërat tonë se është vetë Giorgia Meloni e cila kërkon një tjetër garanci më kompetente për këtë lloj ministrie, ndoshta një emër jo shumë të debatuar apo shumë polemik sa që është Matteo Salvini, si që se ndoshta do t'i japi një ministri tjetër. Pra dhe gjithsesh përqendruar nëse do të jetë e aftë Giorgia Meloni dhe gjithë poli djathtë, gjitha partitë e djathta me urtësinë që pritet nga lideri historik i saj të djathtë, që është Silvio Berlusconi, të gjenë ato paqen e brendshme për të arritur një dakordsi për emrat e ministrave. Ajo që dim është se dhe Giorgia Meloni ka deklaruar se punon fort që të ketë emra ministrash të aftë, pra emra profesionistësh që jenë politikë, pra do të një qeveri politike, por flitet të ndoshta në pikat kyse të ministrit të qeverisë, si që është Ministria Ekonomisë, pra Ministria Zhvillimit Ekonomik, apo Ministria e Zhvillimit Teknologjik që ka qënë në qeverin Draghi, të jepet në duart e teknikëve. Atyre të cilët kanë menaxhuar deri tani situatën dhe flitet të ndoshta do të kemi një rikonfirmim të një prej ministrave të cilët ishin dhe në qeverin Draghi. Pra dhe kjo është një tjetër pikë debatuar përndat polit djathtë, pasi flitet se ka parti, si që është Lidhja apo Frateli apo Forca Italia, të cilët nuk kërkojnë teknikë brenda qeverisë, pasi thonë kemi fituar shumicën e voteve dhe duhet kemi një qeveri politike. Por Giorgia Meloni është mjaft inteligjente për kuptuar se problemet e vendit janë shumë të rëndësishme dhe shumë emergjente, që kërkojnë një aftësi apo një garanci dhe nga në nivele institucionale europiane, për atë që ka qënë rukëtimi italisë gjatë ture 2 vite. Dhe sa i përket emrave që Meloni do të shokë, shtu, si mundësi kemi ndoshta para prakisht emra konkret që diskutohen për flitet për të qenë pjesë e qeverisë? Ja, po, flitet mjaftë të kemi një ministër të jashtëm, si që është Tajani, që është koordinatori kryesor i Partisë Forca Italia, flitet për një rikonfirmim si këtë në tipër të Cingolani, që është ministri i zhvillimit teknologjik, i cili ka arritur ta menaxhojë mjaft mirë problematikën e krizës së gazit rusë që pati Italia deri në këtë moment. Flitet për emra të cilët janë besnikë të djathtë, të cilët kanë garantuar deri më sot edhe atë koherencën e mendimit politik të kësaj force politike, sidomos të Fratellit d'Italia. Flitet do të ketë 4 emra nga partia Lidhja e Matteo Salvinit, po ashtu dhe nga partia e Silvio Berlusconit,
por gjitha këto janë hamendësime korridore mediatike dhe politike, gjithçka mbetet në duar e Gjorgja Meloni, që me thënë të drejtës është mjaftë të kursyer dhe nuk ka bërë deklarata publike mediatike, pasi thot shpesh komunikon me publikun italian përmes Twitterve, përmes profileve social, duke komunikuar sidomos për ato që janë fazat më emergjente apo problematikat më emergjente të vendit, që janë niveli lart i inflacionit, çmimet e larta, kriza e energjisë, etj. Pra po punon pikërisht për këtë dosier që kur të mbri në përballë presidentit Sergio Mattarella të ketë dhe një zgjidhje për mjaft dosje të rëndësishme me emrat kompetent që do të mbulojnë dhe të gjejnë rrugëzgjidhjen e këtyre problemeve. Dhe për të ndalur në ato se çfarë vetë Meloni sheh si mundësi, pra pikërisht për krizën që sot përballet Italia, për të folur paksa këtu, pra për të ndalur paksa këtu, si është duke përballuar krizën fillimisht energjetike, për cilën diskutohet sikundër në shumë vende të Europës, jo vetëm, por edhe këtu në Shqipëri, dhe më pas për të vijuar në ato problematikat të tjera që vinë si pasoj e asaj se çfarë ka sjell lufta në Ukrainë. Në fakt, prej pak ditës, pra prej datës 1 tetor, në Itali kemi një rritje të jashtëzakonshme të çmimit të energjisë dhe të gazit. Kosto është rritur e faturave të energjisë, është rritur me 59% në krahasim me një muaj më parë, dhe kosto e furnizimit me gaz është rritur me 70%. Kjo për faktin se gazi rus prej 1 tetorit kishte bllokuar furnizimin për Italinë. Po vetëm pak orë më parë, e kemi përcjellë me redaksinora lajmin se Italia rinisi furnizimin me gazin rus për shkak të një kaucioni për 20 milion euro që i zburi enti i shpëndarës i energjisë, i zburi në tavolin autoriteteve austriake përmes të teritorit austrisë kalonte dhe gazin rus. Kjo solli që në këta aktualisht pra Italia të mosketë një kriz gazi pasi thitet se kemi të garantuar gjithë dhimën. Po mbetet se kosto i energjisë dhe i gazit, pasi këtu në Itali, si faturat e gazit, ashtu e të energjisë, janë të lidhura me njëri tjetrin dhe shpesh-shpesh vinë në të njëjtën faturë, kjo të sjellë një rritje pra që nuk mund të reduktohet për momentin pasi është marrë me vendim qeverie. Megjithatë, flasë, Italia ka një varësi, një vendi që ka një varësi mjaft madhe nga gazi rus, gati 40% slitet, por aktualisht e ka reduktuar falë punës të mënyrë që ka kryo, sidomos si ministër që folëm dhe më herët, pra ministri Cingolani i zhvillimit teknologjisë dhe energjisë, i cili ka mundur të garantoj kontrata të reja me vende si Algjeria, Azerbajxhani, duke sjell pra një furnizim me gaz në vende të tjera. Aktualisht Italia merr rreth 10 milion ose paktën të paktën 10 milione sipër metra kub gaz rus në ditë. Pra, kemi një furnizim kolosal që varem nga Rusia. Po, pasas, kriza e faturave energjike, e të energjisë të gazit, të energjisë elektrike, e tjerë, ka vënë në vështirësi serioze, pasi edhe sot kemi të dhënat e publikuara nga enti konsumatorëve, që qata që merë në mbrojtje konsumatorëve, si përmarsit, të cilat deklarojnë se nëse do të vazhdojmë me këtë lloj inflacioni, Italia rrezikon rreth humbjen e rreth 130.000 sipërmarrje dhe vogël të mesme dhe rreth 370.000 vende pune. Pra janë shifra vërtet serioze që janë dhe temat më të nxehta me të cilat do të përballet qeveria e re gjatë sa po të vinë në fushë. Dhe për ta... Po, mund ta vijosh. Jo, doja të thoja se kemi dhe një datë në bërë sa arroba të thoja në pyetjen të ndës parë, për faktin se vërtet praktika burokratika administrative në Itali është pak e gjatë, po flitet se në blonda muajit e topra, me shumë gjatë nga rrëta 25-26 tetor, mund të kemi dhe formimin e qeverisë të re. Presim, ka shumë kuriozitet, nëse do të kemi një qeveri e cila është përbërë më shumë me femra, më shumë me meshkuj, duke qënë se kemi për parë në kryeministre femër, ose do të ketë një qeveri e cila do të ketë një numër të fryrë ministrash, apo do të ketë një reduktim të numërit të ministrave, pra janë dhe këto kuriozitetet të cilat idhen dhe marrë të qka përbalon ekonomia italiane. Po dhe një tjetë kuriozitetet është shera parë që parlament italian në këto legislatur të rejtë të 18, ka një numër mjaft të reduktuar të grave deputete. Shera parë në 20 vitet fundit, kemi vetëm 31%
grad deputete, që nuk ishë ndodhë kur më parë, pra në këto 20 vitet e fundit, dhe kjo është një loj note kritike që bëhet partive politike për këto fushat të zedhje. Po, në justifikimin se ndoshta gjithka që e paparashikueshme, që ndodhi dhe me zedhjet, se nuk patën kohë të gjenin ato emrat e duhur, kandidaturat e duhura. Megjithatë, sa i përket zgjedhjeve, pos zgjedhjeve tani më dhe zgjedhjen e Melonit në krye të saj, çfarë kanë thënë edhe vetë qytetarët, opinioni publik, për le ta quajmë kështu për herë të parë pas kaq shumë vitesh, një ndryshim në politikë. Ndryshim në politikë, me thënë të drejtën, është një grua karizmatike që pavarësisht preferencave politike ka bërë për vete mjaft italian. Presi shumë nga jo, ka dhe mjaftë të pikëtyetje nëse do të jetë e aftë të përbalojë të situatë mjaftë të vështirë, duke pasë 2 vite që situatë të përbalojë nga njëma mjaftë të rëndësishëm i botës ekonomisë, që është Mario Draghi, dhe pritej, pra pritë shmëria ndaj në Gjorgja Meloni të njëti një vetë. Ajo që dimë është, ajo është gjithmonë në kontakt të vazhduese me ish-kryeministrin Mario Draghi, gjë që do të thotë se po këshillohet në të, për sa i përket drejtueshmërisë të marrjes së fondeve të kësteve të fondeve të bashkimit evropian apo të arritjes atyre objektivave dhe pikave që bashkimi evropian Këshilli i Evropës pretendonin nga Italia për të lëvuar të fonde. Pa, gjitha, por në rrugën praktike, në ato që ka ndesh çdo ditë me italianin e thjesht, është sikurisht a do të kemi zgjidhje, a do të dalim nga këto çmime që rriten ditë pas dite, ashtu siç keni dhe ju në e duka një rritje të jashtëzakonshme të çmimeve, një familje janë në vështirësi dhe presin që në kjo qeveri e djathtë me ato premtime që bëri, me ato votë të madhe që mori, me qenë se ka rritur të marrë mbi 20% të votës italiane, 25% të votës italiane, do të arrij pra të garantoj këtë siguri ekonomike dhe këtë pritshmëri që qytetarët italianë i dhanë, të besim që i dhanë me votë. Qartë Alba, të falenderoj që ishe drejt për së drejti. Nora News për këtë bisedë së bashkon. Faleminderit, kontinuaj.